Nisur nga fluksi shumë i lartë i automjeteve që i qarkullojnë në aks rrugore nacionale, zonën përjetare, turistike dhe në zonat e mëdha urbane, si dhe nga shkelët e shumta rregullave të qarkullimit rrugor të konstatuar nëpërmjet mjeteve inteligjente, policia rrugore ka intensifikuar masat me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore, si rezultat i monitorimit të gjitha aks rrugore, duke përdorur mjete inteligjente shpejtësimace. Policia kanë radar automatik, dronë të cilësisë së lartë, dragra dhe teleskop. Gjatë javës që lanë pas janë pezulluar 161 lejë drejtimi për shpejtësi mbi normat lejuara. Për drejtim të mjetit në efektin e alkoolit apo në gjë ndehur dhe për qarkullim në sinë të kundërt, janë arrestuar 56 drejtues mjetesh për drejtim të mjetit në gjë ndehur dhe për drejtim të mjetit pa lejë drejtimi. Gjithashtu në gjithë vendin janë vendosur 22.260 masa administrative, nga këto mbi 6.200 për shpejtësi të normat lejuara, mbi 1.100 për përdorim të larg drejtimit të mjetit, mbi 1.100 për mos përdorim të rrimit sigurimit, 2.100 për paragalimet gabuara, 178 për mos vendosje të kasës mbrojtëse, 108 për manovrat rrezikshme në rrugë, 213 për drejtim të mjetit në efektin e alkoolit, mbi 9200 për parkim të gabuar dhe mbi 1900 për shkelje të tjera të kodit rrugor. Policia rrugore apelon për gjithë drejtuesit e automjeteve dhe motomjeteve për zbatim me rigorozitet të rregullit të qarkullimit rrugor, për qëndrim në radhë kur ka ngadalësinë e lëvizjes automjeteve në raste fluksi, për përdorim të rrugëve alternative që t'i japin përparësi këmbësorëve dhe të mos kryejnë parkalime të gabuara apo manovra rrezikshme, që të mos përdorin celularin në drejtimin e mjetit dhe të vendosin rrimin e sigurimit.